rol të veçantë ka platforma kundër PPP-ve korruptive, koncesioneve korruptive, prokurimeve korruptive dhe klienteliste. Propozimi ligjor për ndryshime të ligjit antimafia është draftuar dhe do të bëj pjesë e kësaj pakete, të cilën po kështu opozita e bashkuar do ta ketë gati për ta vënë zbatim pas një vonesë. Parashikon qartësisht rreth par anullimin e çdo koncesioni korruptiv. Le ta themi qartë dhe prerë për Edi Ramën, për lakejt e tij në media dhe kudo. Koncesioni korruptiv i rrugës Kombit është i papranueshëm. Vjedhja e dyfisht e xhepave të shqiptarëve që kanë paguar me taksat e tyre ndërtimin e rrugës Kombit, që paguajnë çmimin më të lartë të naftës në rajon dhe në Europë, ndërkohë që kanë fuqinë më të ulët blerëse në Europë, është një krim i shumë fisht. Partia Demokratike nuk e pranon, opozita e bashkuar nuk e pranon. Ne bëjmë thirrje qytetarëve të Kuksit të rezistojnë me gjitha format dhe mjetet. Ne bëjmë thirrje qytetarëve shqiptar që ndrojnë fuqishëm, jo vetëm për qytetarët e Kuksit, por dhe për veten e tyre. Nuk ka e nuk do të ketë një pengesë të ngritur me duart e shqiptarëve të korruptuar dhe hajdut të babzitur si Edi Rama për të zhbërë arterien më të rëndësishme kombëtare në historinë moderne të kombit shqiptar, që është rruga Durrës, Kukës, Prishtinë. Të njëjtin fat e presin dhe koncesionet e tjera korruptive në infrastrukturë, në energji e kudo tjetër. Ato që kemi paralajmëruar për aferën e pastrimit parave të pista të drogës dhe grabitjes pronës publike, shkatrimit memorisë historike të Tiranës dhe asgjësimit institucionit kombëtar, teatrit kombëtar, të njëjtën paralajmërim sot për këdo që është përfshirë në afera vjedhje dhe zhvatje me Edi Ramën të parave dhe pasurive publike të shqiptarëve. Do të hetoheni nga dita e parë e biznesit, do të kaloni në procesin më të rreptë të vettingut financiar, ndërsa në punësit e shtetit që marrin pjesë këto afera korruptive ta dinë që do t'i ndjekim deri në Honolulu për çdo firmë që kanë hedhur, qofshin këta në punësi më i thjeshtë i ministrisë apo i entit përkatës e deri te kryeministri i vendit. Sigur asgjë tjetër të mos bëj majorancë e arshme, kësaj do t'i shkojmë deri në fund. Qindra milion euro që grabiten nga xhepat e popullsisë më të varfër të Europës do të zbulohen dhe do të rikthehen shqiptarëve. Në një akt përbuzës dhe poshtrus, Edi Rama zbuloi pas 5 vitesh kryeministri i vendit një familje të varfër në Vlorë. Vetëm shpenzimet e filmit multiplikativ janë më të mëdha se sa Edi Rama jep pasaj familje në Vlorë. Vetëm shpenzimet e udhëtimit luksos në New York, ku është zhdukur për 5 ditë për të grabitur pronën e shtetit shqiptar, do të mjaftonin për të gjithë familjet asaj bashkie për një vit. Shfaqja me të varfrit tregon se Edi Rama jo vetëm ka humbur çdo kontakt me realitetin, po ka humbur çdo ndjesi njerëzore. Për këtë arsye ka lançuar një fushat paniku plot me gënjeshtra dhe mashtrime të trasha dhe pretendime falso e të gënjeshtra. Duat ju them sot shqiptarve se ne e kemi dëgjuar dhe e kemi ndjerë në bështetjen tuaj të pjot, kam marrë mira mesaje nga ju, si kunder kolegët opozitarë më konfirmojnë një të njëgjë, ju e doni vetingu në politik, ju e mbështesni vetingu në politik, vetingu në politik. Jurgis Qyrbja, Edi Rama dhe kushdo tjetër që është i lidhur me krimin, do të marrë atë që meriton.
Të njëjtat argumente që sot paraqesin kundër vetimit politik, paraqiten kundër dekriminalizimit. Betejë ishte e gjatë, por ne ja kemi dalë të arrijmë sukses të theksuar në betejë, ndonse jo të plot. I gjysmë duzinë deputetësh, kryebashkiak, si Roshi me shok, janë sot jashtë politikës. Aty e do t'ju bashkohen edhe politikanët e lidhur me krimin. Vetingu në politik nuk e përjashton hetimin nga drejtësia. Është një proces paralel me hetimin nga drejtësia. Dhe le të hedhim sot poshtë mashtrimet e Edi Ramës dhe politikanëve tjerë të lidhur me krimin, të cilët kanë për qëllim të pengojnë këtë proces kushtetues që opozita e ka formuluar si një përgjigje kombëtare ndaj emergjencës së bashkëqeverisë. Pse është normale që vetingu t'i nështrohet policët më të thjeshtë në fshatrat më të harruar të Shqipërisë, por jo ministri që drejton gjithë kupolën e ministrisë brendshme dhe të policisë shtetit? Pse nuk na doli një problem teknik për vetingun e prokurorëve dhe gjyqtarëve, dhe ditë për ditë dalin zëdhënësit e krimit nga selia rilindjes dhe na nxjerrin probleme teknike me vetingun e politikanëve? Nuk pengon asnjë lloj hetimi, as ndaj tyre, as ndaj familjarëve të tyre. As nuk përjashton, as nuk pengon, as nuk kufizon dhe as nuk ndikon në asnjë mënyrë hetimin e çdo kujt tjetër. Një gjë është e qartë. Familjarët e politikanëve nuk kanë asnjë mbrojtje. Dhe nëse do të kishim institucione funksionale, vëllezrit e kryeministrit dhe të ministrit brendshëm, sikundër vëllezrit, motrat, familjarët e çdo politikani, të mazhorancës apo të opozitës, sot nuk ka asnjë pengesë t'i hetoj prokuroria. Spaku nuk është bërë të hetoj familjarët e politikanëve, por të hetoj politikanët. Pra nuk ka asnjë pengesë, zero pengesë që sot të hetohen familjarët e çdo politikani. E çdo politikani, të mazhorancës apo të opozitës, sot nuk ka asnjë pengesë t'i hetoj prokuroria. Spaku nuk është bërë të hetoj familjarët e politikanëve, por të hetoj politikanët. Pra nuk ka asnjë pengesë, zero pengesë që sot të hetohen familjarët e çdo politikani. Po a heton dot Edi Rama Olsi Ramën për përfshirjen e tij botërisht të njohur në fabrikën e kokainës Xhibrakës dhe afera tjera kriminale në trafikun e drogës? Sigurisht jo. Për Olsin dhe për Olsit Bredhilir Sajmir Tahiri, ministri i njohur botërisht në Europë si ministri brendshëm, që ishte njëtën kohë edhe koka e trafikut drogës në Shqiprin e qeverisur nga Edi Rama. A heton dot Fatmir Xhafa, që është vetë subjekti ligjit antimafia, për shkak të vllajt të dënuar për drogë në Itali dhe bos të drogës në Vlorë? Cili do të jetë qëndrimi grupit parlamentar të udhëhequr nga Taurian Ballaj Toyota Yaris, i cili pranon botërisht miqësinë e tij me numrin 3 të bandës më famkeqe të historisë së Shqipërisë, bandën e Lushnjës? Spaku dhe byroja e hetimit e kanë jurisdiksionin e tyre për të hetuar politikanët. Prokuroria sot mund të hetojë çdo familjar ndaj pretendimi se opozita kërkon vetingun e politikanëve që të shmang hetimin e familjarëve, është gënjeshtra më e trashë që ka qarkulluar që nga koha e Adil Çarçanit. E tregon panikun e Edi Ramës, përpjekjet e tij dëshpëruara për të justifikuar parashqiptarëve pse nuk pranon vetingun politik. Vetingu politikanëve nuk ka asnjë lidhje, asnjë ndikim negativ me reformën drejtësi. Të gjitha veprimet e vetingut politikanëve janë të palidhura
me reformën drejtësi. Të thuash që vettingu politikanëve pengon reformën drejtësi, është njësoj si thuash që vettingu i policisë pengon reformën drejtësi. E kuptoni sa trash i presin nga njështrat. Sepse ju kanë rënë të gjitha alibit për të mos pranuar iniciativën tonë kushtetuese për pastrimin e kuvendit nga politikanët e lidhur me krimin. E vërteta është fare e thjeshtë. Socialistët i tremben, Edi Rama i trembet vettingun politik njësoj si që tremb dekriminalizimit. Nuk ka e nuk do të ketë asnjë negociat, asnjë diskutim, asnjë ulje në tavolinë bisedash me Ramën dhe bandën e ti, sa ko që institucionet e vendit janë pushtuar nga krimi dhe politikanët e lidhur me krimin. Ne do të luftojmë deri në fund për të arritur dekriminalizimin e plot, për të larguar politikanët e lidhur me krimin nga institucionet e vendit. Me çdo mjet dhe me çdo formë. Qyteti ku ndodhemi sot është simboli shumë fisht i asaj që i ndodh shoqërisë, qyteteve, komunitetit, ekonomisë, njerëzve të thjeshtë kur qeverisë krimi. Porti Durrësit është dëshmitari përditshëm i përnatshëm i aferave të tmerrshme, si ajo e drogës Maminasit, ku 180 milion euro kokainë u futën vetëm pasi u dhanë garancitë më të larta. Partnerët tanë strategjikë tashmë janë një stat të avancuar të evidentimit jo thjesht dhe vetëm të ushtarëve dhe infrastrukturës kriminale të aferës Maminasit, po dhe të garantorëve politik. Nuk ka habi, nuk ka çudi. Ata që garantuan Xhibrakën, garantuan edhe Maminasin. Ai që garantoi Toyota Yarisin, i përket një grupi politikanësh të cilët sot në lidhje të ngushtë me krimin janë kthyer një kërcënim serioz për stabilitetin e vendit, për stabilitetin e rajonit dhe eksportues të krimit dhe drogës në Itali, Gjermani, Britaninë e Madhe, Holandë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Durrësi qeveriset nga bandat. Kryetari i Bashkisë Durrësit, Vangjush Dako, është epitoma e shërbëtorit të bandave dhe të banditve, bashkë me Qirakun e ti, Qelën e OSHE-s. Në qoftë se nuk do të kishim një prokurori që i grabitet posta dhe dosjet, si që ka ndodhur rëndom me prokurorinë e Durrësit, në qoftë se nuk do të kishim një kamikaze politike, një shërbëtore të Edi Ramës në kryet prokurorisë përgjithshme dhe prokurorisë krimit të rënda, sot, Vangjush Dako do të kishte qenë në burg. Në materialet hetimore nga arkimi i tij, të cilat tregojnë qartë se si në zgjedhjet e 2017-s, ashtu dhe në zgjedhjet e 2015-s dhe më parë, Vangjush Dako ka shkëmbyrë tendera dhe paratë shqiptarëve me vjedhje dhe blerje votash dhe kërcënim qytetarëve nga bandat që terrorizojnë Durrësin. Nuk është mjaftuar Vangjush Dako me aliancën e tij personale me bandat e Lul Berishës, Planet Dervishit, Emiliano Shullazit me shok. Por ka ofruar edhe Jurgjys Qyrben, antarin e bandës Emiliano Shullazit, si antar të Kuvendit të Shqipërisë, si antar të grupit parlamentar të rilindjes së kriminalizuar të Edi Ramës. Dihet mirë se për çfarë është vendosur Jurgjys Qyrbja, deputet në listën e Durrësit. Në aferën e Volgës ku u përplasën banda e Emiliano Shullazit me përkrajnë e Lul Berishës nga një anë dhe hakmarrja për drejtësi në anën tjetër, Jurgjys Qyrbja ishte lojtari kyç për të plotësuar interesat e njërës bandë kundër bandës tjetër. Këtë e di gjithë Durrësi.
e di fare mirë, e di Rama, dhe naturisht e di dhe Vangjush Dako, si kur dhe në din edhe mediat dhe gazetarët, të cilat vazhdojnë tjenë në terrorin ose joshjen e pushtetit, nuk mund them që s'kam mirë kuptim. Një vend ku gazetarët qëllohen me automatik në shtëpit e tyre, ku flenë fëmijët e tyre, nuk mund them që s'kam mirë kuptim. Për ta. Por natyrisht kjo është një këmban alarmi më shumë, sepse nuk mund pranojmë, asë nuk mund vazhdojmë më asë një sekondë në këtë gjendje dhe në këtë situatë, pas gjithu problemin. Dhe problemi nuk është banditi që shkreu automatikun, problemi është ai që mundësoj që banditit godas gazetarët, është ai që e sodi u gjesqyrben deputet kur do të aqonte në burg, dhe e mban deputet nërko që duhet jetë në burg, sepse është ai që kontrolon Arta Markun dhe varcit antikushtetus të saj, njësoj si ajo antikushtetuse. Është ai që shpenzon gjithkohon e tij në kontakt të përditshëm e të përnatshëm me kriminalët dhe bandat kriminale për të menaxhuar pushtetin e tij, sepse Shqipërinë, njësoj si Durrësin, e menaxhojnë bandat. Të kota janë përpjekjet e Fatmir Xhafës sa herë që merr vesh se ku do mblidhet opozita për të bërë aksione show siç bëri dje në Nikël. Se këtu në Durrës nuk janë banë. Asë 24 orë nuk kanë kaluar dhe janë liruar, shumica do të lirohen dhe ata. Dielli nuk mbulohet më me shosh. Ndaj, nuk ka për të pasur këfim në një fasad normalitet. Nuk ka për të pasur e nuk do të ketë për asë një qast ndryshim të kursit që kjo opozit bashkarisht vendosi dhe vullosi të hënën dhe të jetën e kaluar dhe formalizoi të premten me propozimet tona kushtetuese. Por, ka përpatur një intensifikim dhe primit ton. Si për platformën ton të dekriminalizimit plot politikës, largimit politikanëve të lidhur me krimin nga kuvendi dhe institucionet tjera drejtuese, si për ndryshimet ligjin antimafia dhe vetingun e PPP-ve dhe koncesioneve, ashtu dhe për alternativën që do t'i ofrojmë shqiptarëve për të nxjerrë Shqipërinë nga kjo katastrofë, puna në grupet e punës duhet procedoj me shpejtësi, natyrisht dhe me cilësi. Sepse ky është vetëm fillimi i punës. Pa humbur asnjë ditë kohë, propozimet e vlefshme që kanë ardhur do t'i nënshtrohen një konsultimi mbar kombëtar me qytetarët shqiptar, në mënyrë që betejë politike që do të nisë për të dhënë fund bashkëqeverisjes me krimin, të jetë po kështu edhe betejë e udhëtimit, jo thjesht opozitës politike, por dhe opozitës kombëtare, që është shumica dërmuese e shqiptarëve që duan ndryshimin, drejt një vizioni dhe një horizonti të ri shpresë dhe besimit te vetja tyre, te familja tyre dhe te vendi tyre. Dhe një Shqipëria që nuk i harxhon parat e taksave për të majmur 5 oligark dhe për të paguar jetën prej sheikut kryeministrit dhe nuk ka para për të paguar ndihmën sociale, që shkurton dëmshpërblimin për të përndjekurit, që rrit faturat e ujit dhe dritës, që çon njerëzit masivisht drejt dëshpërimit, që ka çuar shifrat rekord të vetvrasjes, që ka zbrazur shkollat dhe universitetet nga 144.000 studentë, që ka shkatruar tregun e punës dhe ekonominë shqiptare, ku e vetmja degë që përparon është ajo e krimit organizuar. Po një Shqipërie që ofron bollshëm mundësi për çdo familje, çdo krye familjar dhe çdo voglush e çdo tri shqiptar të gëzojë frytet e një vendi të bekuar me pasuri dhe mundësi për gjithë. Ne kemi vullnetin, vizionin dhe planin për ta bërë këtë të mundur. Por mos kemi asnjë dyshim. Ajo që ne pret në fillim është betejë. Është lufta për të dhënë fund bashkëqeverisjes me krimin. Pa fitoren e cilës nuk do të kemi asnjë ditë dhe asnjë orë të bardhë. Kjo është emergjenca kombëtare. Dhe këtë
nënkupton edhe avancimi me njëhershëm, pa pritur përfundimin e gjithë platformës, me propozimin kushtetues për vetingun e politikanëve të lidhur me krimin. Të botohet me njëherë në faqen e kuvendit, a e botuan, presin të 5 ditë me vones, të nisë me njëherë procedura kushtetuese pas një vones. Brenda 18 tetorit, shqiptarët do të marrin vesh nëse Edi Rama do të bëj vetingun politik. Si pas propozimit të opozitës në parlament, apo nëse do të duhet pastaj që shqiptarët të bëjnë vetingun politik, si që takon sovranit, kur sovraniteti vidhet nga bandat dhe hajdutët. Do të punojmë dit për dit për të arritur të qëllim të drejt dhe të mbështetur nga shumica shqiptarëve. Asgjë nuk do të nëndalë. Të kuadër mirëpres kërkesën e partisë për drejtësi, integrim dhe unitet për të nisur bisedimet me Partinë Demokratike dhe me opozitën, bazuar në parimet dhe objektivat e shpallura të çlirimit të vendit nga bashkëqeverisja me krimin, të vendosjes si interesit shqiptarve, interesit qytetarve shqiptar dhe interesave kombëtare, mbi interesat e bandës në pushtet, dhe të formulimit të zgjedhjeve të përbashkëta për të dhënë fund emergjencës kombëtare ku e ka futur vendin Edi Rama dhe banda me cilën ai bashkëqeverisë. Në të njëjtën emergjencë ndodhet dhe reforma në drejtësi. Grupi punës që po punon për këtë çështje ka padyshim sfidat më komplekse. 2 vjet e gjysmë më parë miratuam një reformë për të dhënë shqiptarëve një drejtësi pa korruptuar me gjyqtarë dhe prokuror që nuk mbrojnë, po ndëshkojnë politikanët e lidhur me krimin, politikanët e korruptuar, krimin organizuar. 2 vjet e gjysmë më vonë, asnjë bandë e krimit organizuar, asnjë bos nuk ka përfunduar në burg. Përkundrazi, si këtu në Durrës, i kanë nxjerrë nga burgu. Dhe të tjerë do të nxjerrin nga burgu, e të tjerë fitojnë pa fajsinë. Asnjë politikan, as ky i kapur me presh në dorë, ministri i Brendshëm. Por vendi është pa gjykatë kushtetuese. Është pa gjykatë lartë. Është pa prokurori, me një prokuror shërbëtor të Edi Ramës. Ndërkohë që në trystin politike, vetingu konfirmon gjyqtar si Ardian Dvorani, prokurori komunist i proceseve politike, torturonte të rinjt e Shkodrës në vitin 1000 që kanë liruar vrasës të kryekomisarëve të policisë, apo kanë grabitur ashiqare pronat nga Karaburuni në Velipoj. Dhe me këta duan të bëjnë KLG-n dhe KLP-n. Me këta duan të bëjnë emrimet e drejtësisë së reformuar. Këta do vendosin pastaj se kush është për të bërë gjyqtar i lartë e kush gjyqtar apeli. Projekti i Edi Ramës është i qartë. Të kap trungun e reformës në drejtësi që të kontrolloj degët dhe frutat e reformës në drejtësi. Që çdo gjyqtar dhe prokuror ta di që emrimin e ka prej Edi Ramës dhe lakeve ti të korruptuarit lidhur me krimin. Ne duam gjyqtar dhe prokuror të pa korruptuar, të pa lidhur me krimin, të pa kapur nga pushteti, të cilët nuk mbrojnë, po ndëshkojnë politikanët e lidhur me krimin dhe politikanët e korruptuar. Grupi i punës për zgjedhjet e lira të ndershme po kështu ka përpara një detyrë komplekse. Në këtë situatë ku ndodhet vendi, mekanizmi vetëm se si qëndron pushtet kjo band është azgjësimi i procesit politik të zgjedhjeve. Natyrisht puna për këtë është shumë më shumë se sa thjesht dhe vetëm avancimi me platformën tonë të digitalizimit, evidentimit digital, biometrik, votimit elektronik dhe numërimit elektronik. Vetëm duke dhënë përgjigjet plot, shitblerjes votës, rolit organizatave kriminale, kapjes totale të institucioneve shtetërore dhe thyrjes çdo ligji nga to për të mbledhur dhe shpërdoruar dhënat e qytetarëve dhe për të ushtruar presion drejt për drejt tek
punësuarit dhe familjarët e punësuarve, vetëm këto hapa mund të çojnë drejt një fushe kushtesh barabarta për zgjedhjet e tjera të ndeshme. Por kushti nr. 1 është dhe mbetet fundi bashkëqeverisjes me krimin, që do thotë largimi një kryeministri dhe ministri i brendshëm të lidhur me krimin, pasi një kryeministri dhe një ministri i brendshëm të pa lidhur me krimin është garancia minimale për të vazhduar përpara me reformat dhe proceset e domosdoshme dhe për të zhbllokuar rrugën e bllokuar të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, e cila do të mbetet e bllokuar. Mesazhet e partnerëve tanë janë të qarta. I kam marrë drejt për drejt dhe ju jap drejt për drejt. Askush në Europë nuk do të tolerojë politikanë të lidhur me krimin. Kemi pra një punë të madhe në këtë kontekst, në kontekstin e katër shtyllave të platformës tonë, një punë edhe më të madhe në konsultimin e produktit të kësaj platforme me qytetarët. Opozita e Bashkuar finalizoi propozimin e saj kushtetues për vetingun e politikanëve të korruptuar dhe të lidhur me krimin. Si një shenjë tjetër e mos funksionimit të parlamentit, e kthimit të tij me një çerdhe dhe shërbëtor të kriminelëve të lidhur me pushtetin, Gramoz Ruçi me urdhët e Diramës tash 5 ditë refuzon të botojë në faqen online të Kuvendit të Shqipërisë projekt ligjin kushtetues të propozuar me nënshkrimin e të gjithë deputetëve të opozitës për vetingun e politikanëve dhe relacionin përkatës. Nxitojnë të fusin në kundërshtim me kushtetutën vjedhjen me ligj, siç ishte ligji special Rama Fusha. Nxitojnë t'i hapin rrugë ligjeve korruptive për të zhvatur dhe grabitur shqiptarët, pasuritë e tyre dhe xhepat e tyre, siç është rasti i ligjit korruptiv të lojërave të fatit, por e përdorin Kuvendin e Shqipërisë si kuplaran personale të Edi Ramës, duke refuzuar një detyrim ligjor që është transparenca e iniciativës ligjore të opozitës. Projekt propozimi kushtetues do të mundësoj që politikanët ti nështrojnë vetingut njësoj si gjyqtarët, njësoj si prokurorët, njësoj si policët, njësoj si gardistët. Jo thjesht dhe vetëm qëndrimi opozitës, o një kërkes që mbështet çdo shqiptar pavarësisht prej bindjeve politike. Heshtja 48 orëshe, sulmet ndaj dekriminalizimit plotëshëm vetingut për politikën propozuar nga opozita e kanë nxjerrë edhe një herë lakuriq Edi Ramën dhe frikën e tij të tmerrshme nga zbulimi dhe evidentimi institucional i lidhjeve të tij të Farmit Gjafës, Taulant Ballës, Ergjys Qyrbes, Jurgjys Qyrbes dhe dhjetra politikanëve tjerë të lartë të rilindjes që nuk janë gjë tjetër tashmë përveç se zëdhënësit dhe ortakët e bandave të krimit të organizuar. Ndaj, në nisje me emër të opozitës, i japë këtë ultimatum Gramoz Ruçit, mos u sill si pronar kuplaraje, po sillu minimalisht respekto rregulloren e kuvendit, boto online propozimin, ta shohin gjithë shqiptarët dhe t'hidhen poshtë gjithë mashtrimet dhe gënjeshtrat që keni 3 ditë që hidhni se nuk dini se si t'i përgjigjeni shqiptarëve. Pse keni bërë ligj për vetingun e policëve dhe nuk pranoni vetingun e politikanëve? Sot kuvendi, foleja e krimit do të hedhë poshtë dekretin e presidentit që kthen pas një nga aktet më korruptive të Edi Ramës, ligjin fiskal, paketën fiskale për lojrat e fatit. 23% paguajnë bizneset e ndeshme anë mbanë Shqipërisë nga taksa progresive frymëmarrëse, ju merë frymën dhe i detyron të mbyllin dyert mesatarisht 45 biznese në ditë. Por për lojrat e fatit taksa ulet në 15%. Ju kujtohet se si erdhën me tantamet më dha këta dhe thanë
do t'i mbyllim lojrat e fatit. Shikoni shifrat, kanë shkuar nga 928 në 4200 pika për lojrat e fatit. Pse? Përgjigja është fare thjesht. Pyesni Agron Gjafajn, pyesni Olsi Ramën, dhe qofse nuk i gjeni dot, pyesni vëllezërit e tyre, kryeministrin e Shqipërisë dhe ministrin e Brendshëm. Them pyesni për retorikë se s'ka ndërmend ju përgjigjen. Por duke nisur që nesër, Partia Demokratike do të publikojë fakte tronditëse që tregojnë se si Edi Rama dhe Fatmir Gjafaj kanë përdorur pushtetin politik për të ndihmuar bandat e krimit të organizuar për të shtënë në dorë lojrat e fatit dhe për të përdorur ato për aktivitetin e preferuar kriminal, që nuk është më mbjellja kanabisit, ndonëse vazhdon. Por është pastrimi i parave të pista të kokainës, të heroinës dhe të aferave korruptive Edi Ramës dhe bandës së tij të hajdutëve në qeveri. Ndërkohë që ulen taksat për bizneset Agron Gjafës dhe ortakëve të tij, antarëve të bandës së Agron Gjafaj të dënuar në Itali për trafik droge, hiqet dëmshpërblimi për të përndjekurit politik, ulet dyshemeja dhe vijen tavane, sepse partia që i persekutoi për 50 vite është ndruar tani në një tjetër skalion, jo më krimi ideologjik, por krimi të organizuar dhe korrupsioni, dhe këto para ju duhen për PPP-t, për koncesionet korruptive, për vjedhjen me ligj. Duat ju them sot për ndjekurve politik, se ajo që ndodh në kuvent është moralisht një barbari e dytë mbi ju dhe familjet tuaja. Jo thjesht dhe vetëm aspekti financiar, por futja e duarve të rilindjes, bive të xhahilëve, në disa raste vetë xhahilëve, siç është prokurori, siç janë prokurorët dhe hetuesit e sigurimit të shtetit me nënkrye Fatmir Gjafën, tregon që nuk ka asnjë sens pendese ndaj vrasjeve, ekzekutimeve, burgosjeve, internimeve tuaja, të prindërve dhe gjyshërve tuaj. Akti i parë, në ditën e dytë të mazhorancës së re, do të jetë anullimi i këtij ligji, i këtyre amendimeve kriminale që sot pasardhësit e Enver Hoxhës dhe kriminalëve të tjerë të regjimit komunist po kalojnë në folen e krimit të drejtuar nga kriminalët e vjetër dhe kriminalët e rinj. Ne do ta shbëjmë këtë. Dhe ju kërkojmë gjithë secilit prej jush bashkoheni fuqimisht në aksionin politik, sepse kështu do t'i shërbeni jo vetëm dinjitetit të të përndjekurve politik, dinjitetit të nëpërkëmbur të përndjekurve politik, por edhe dinjitetit të gjithë shqiptarëve. Vjedhja me ligj fusha Rama, do t'ishte në çdo vend të Europës, do t'dite do t'tepronte si arsye që Edi Rama t'jep të doreqe. Vidhet, diçka, kapet ajduti shkon në burg. Kapet Edi Rama duku përpjek të vjedh me ligj, dhe qëfar bën, zhduket 5 dit në New York. Pse? Që të bëj gati një tjetër vjedhje me ligj, të vjedh territorin e konsulatës shqiptare në New York, për ndërturat e një grada qel, me miqët e ti, dhe për të marë pjesën e ti nga kjo pronë publike e shtetit shqiptar. Dhe kështu do të vazhdoj, sa kohë të kemi një krye hajdut, një krye mashtrues, një krye ministër të lidhur kokë e këmbë, me krimin që ja ka hapur të gjitha dyert krimit. Sot Shqipëri qeverisë krimi, Edi Rama harxhon çdo sekond të ditës ti për të zhdukur dhe vjedhur milionat e shqiptarve, për tjetërsuar pronat e shqiptarve dhe për zgjatur ditët e pushtetit të tij korruptiv.